Ditët e fundit, ne kemi parë një përpjekje shqetësuese nga Partia Socialiste për të arsuar procesin, goditur institucionet e pavarura dhe për të mbytur zërin e qytetarëve. Të shtunën, Edi Rama kërcënoi se do të bojkotoi parlamentin nëse KQZ vazhdon procesin e urdhëruar nga kolegji zgjedhor pas ankesës që bëri po vetë zoti Rama. Të dielën, Edi Rama tha që KQZ po vepron në urdhrat e Berishës, ndërkohë që të gjithë e dinë se KQZ po vepron sipas urdhrit që dha kolegji zgjedhor me kërkesën e bërë po nga Partia Socialiste. Sot Edi Rama akuzoi për manipulim të procesit. Nuk ka manipulime, përveç faktit se sot, si që ka parë gjithë publiku, një vëzhguese e Parti Socialiste tentoi të manipuloj procesin duke thyer një kuti votimi.